Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Unë jam Jon Çeku dhe ky është edicioni informativ. Përhapja e një varianti të rrallë të ebolës në Afrikë ka vënë në alarm autoritetet shëndetësore në mbar botën, ndërsa disa shtete kanë nisur kufizime, udhëtimi dhe masa karantine. SBA po planifikon dërgimin e oficerëve të shëndetit publik në Kenya, ndërsa Kanadaja, Bahamas dhe Meksika kanë forcuar kontrollet për të frenuar përhapjen e virusit. Alarm global për rihapjen e një varianti të rrallë të virusit Ebola në Afrikë. Autoritetet shëndetësore ndërkombëtare po shtojnë maset parandaluese, ndërsa Afrika për zgjerimin e shpërthimit po rritet dita ditës. Bëhet fjalë për variantin Bundibugyo të Ebolës, një formë më e rrallë e virusit, që ka detyruar disa vende të marrin masa të menjëhershme kufizuese. Administrata amerikane pritet të dërgojë oficerë të shëndetit publik në Kenya për të ndihmuar në ngritjen e një qendre të mundshme karantine për qytetarët amerikanë që ndodhen në rajon. Sipas raportimeve të Wall Street Journal, plani është ende në pritje të miratimit nga autoritetet kenjane. Ndërkohë, Kanadaja ka njoftuar ndalimin për 90 ditë të hyrjes për banorët nga Republika Demokratike e Kongos, Uganda dhe Sudani i Jugut. Autoritetet kanadeze të shëndetësisë kanë bërë të ditur se personat që lejohen të hyjnë pa simptoma do të duhet të qëndrojnë në karantinë për 21 ditë, duke nisur nga 30 maj. Edhe Bahamas ka vendosur kufizime të ngjashme, të cilat hyjnë menjëherë në fuqi dhe do të zgjasin për 30 ditë. Në Meksik, autoritetet po forcojnë kontrollet shëndetësore në prag të Kupës së Botës 2026. Udhëtarëve që kanë qenë së fundmi në vete të prekura u është kërkuar të shtyjnë udhëtimet, ndërsa aeroportet do të aplikojnë kontrolle më të rrepta, duke përfshirë verifikimin e dokumenteve dhe itinerareve të pasagjerëve. Autoritetet shëndetësore ndërkombëtare vijojnë përpjekjet për të frenuar përhapjen e virusit dhe për të shmangur një emergjencë të re globale shëndetësore. Sekretari Amerikan i Shtetit Marco Rubio deklaroi se negociatat me Iranin mund të zgjasin edhe disa ditë të tjera, ndërsa Teherani paralajmëroi se progresi në bisedime nuk do të thotë se marrëveshja finale është afër. Pavarësisht armpushimit të brisht, SBA-ja dhe Irani vazhdojnë përplasjet për programin bërthamor, ngushticën e Hormuzit dhe konfliktin rajonal. Pavarësisht sinjaleve për progres diplomatik, fundi i luftës mes SBA-s, Izraelit dhe Iranit ende nuk duket afër. Sekretari Amerikan i Shtetit Marco Rubio deklaroi se negociatat me Teheranin mund të kërkojnë edhe disa ditë të tjera, duke zbrehur shpresat për një marrëveshje të shpejtë. Nga ana tjetër, Ministria e Jashtme iraniane tha se është arritur progres në disa pjesë të memorandumit paraprak, por theksoi se kjo nuk do të thotë se palët janë pranë një marrëveshjeje përfundimtare. Që prej armpushimit të brisht të muajit prill, SBA-ja dhe Irani kanë vazhduar përplasjet për çështje kyçe, përfshirë programin bërthamor iranian, konfliktin mes Izraelit dhe Hezbollahut në Liban, si edhe kërkesat e Teheranit për heqjen e sanksioneve dhe akses në fondet e ngrira. Sipas burimeve amerikane, palët po punojnë mbi një memorandum me 14 pika, i cili do të ndalte përkohësisht luftën dhe do të hapte një periudhë 60 ditore për negociata më të thella. Një zyrtar amerikan pretendoi se Irani ka pranuar në parim hapjen e ngushticës së Hormuzit dhe heqjen dorë nga uraniumi i pasuruar në nivele të larta, në këmbim të heqjes së bllokadës detare amerikane. Por zyrtarët iranian kundërshtojnë këtë version, duke thënë se dokumenti aktual fokusohet vetëm në ndalimin e luftës dhe jo në çështjet bërthamore. Nëse arrihet një marrëveshje paraprake, ajo duhet të miratohet fillimisht nga Këshilli Suprem i Sigurisë Kombëtare të Iranit dhe më pas nga lideri suprem iranian. Më pas do të nisnin negociatat për çështjet më të vështira, sidomos programin bërthamor, për të cilin SBA-ja pretendon se synon prodhimin e armëve atomike, akuzë që Teherani e mohon vazhdimisht. Marrëveshja e fundit bërthamore mes Iranit dhe fuqive botërore u arrit në vitin 2015, por u anulua 3 vite më vonë nga presidenti amerikan Donald Trump. Tensionet mbetet të larta, ndërsa rajoni pret nëse diplomacia do të arrijë të shmangë një përshkallëzim të ri ushtarak. Një val ekstreme të nxehti ka përfshirë Europën perëndimore, ndërsa Britania dhe Franca kanë regjistruar temperaturat më të larta të muajit maj në histori. Në Francë janë raportuar 7 viktima të lidhura me vapën, ndërsa meteorologët paralajmërojnë stuhi dhe mot ekstrem në ditët në vijim. Europa perëndimore po përballet me një nga valet më të forta të nxehtit, të regjistruara ndonjëherë në muajin maj, me temperatura rekord dhe viktima të raportuara në disa vende. Britania e Madhe regjistroi ditën më të nxehtë të muajit maj në histori, me temperatura që u afruan 35 gradë Celsius. Londra u përfshi nga vap përvoluese,
ndërsa qytetarët kërkonin mënyra për të freskuar në paqe dhe zona publike. Është shumë intensive, duket herët për të qenë kaq vap, tha një banor në Londër, ndërsa të tjerë e cilësuan situatën të çmendur për klimën britanike. Situata mbetet alarmante edhe në Francë, ku autoritetet konfirmuan se 7 persona kanë humbur jetën, direkt ose indirekt, si pasojë e temperaturave ekstreme. Edhe Italia po përballet me valin e parë të madhe të nxehtit për këtë vit. Në Rom, edhe qytetet të tjera, temperaturat kanë kaluar ndjeshëm mesatare sezonale, ndërsa ekspertët paralajmërojnë se ndryshimet klimatike po sjellin fenomene gjithnjë me ekstreme. Meteorologët thonë se masat e ajrit të nxehtë kanë krijuar një kupol të fuqishme mbi Europë, duke bllokuar freskinë dhe duke shtyrë temperaturat në nivele të pazakonta për fundin e pranverës. Megjithatë, një lehtësim i pjesëshëm pritet nga dita e enjte, kur ajri më i freskët nga Europa Veriore mund të sjellë rënje temperaturash dhe stuhi në disa zona të kontinentit. Autoritetet në disa vende kanë lëshuar paralajmërime shëndetësore, duke u kërkuar qytetarëve të shmangin ekspozimin në diell dhe të konsumojnë sa më shumë ujë. Kreu i Agjencisë Britanike të Inteligjencës paralajmëron se Rusia po zhvillon sulme hibride të vazhdueshme kundër Britanisë dhe Europës, duke shënjestruar infrastrukturën kritike, sigurinë kibernetike dhe proceset demokratike. Londra akuzon gjithashtu Kinën dhe shtetet e tjera armiqësore për rritje të kërcënimeve teknologjike dhe sulmeve kibernetike. Britania e Madhe ka ngritur alarmin për një rritje të agresionit rus ndaj Europës dhe Perëndimit. Kreu i Agjencisë Britanike të Inteligjencës, Ann Keith Butler, paralajmëron se Rusia po synon pa pushim infrastrukturën kritike, proceset demokratike dhe besimin publik në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Europë. Në një fjalim të rëndësishëm në Bletchley Park, qendra historike britanike e zbërtimit të kodeve gjatë luftës së dytë botërore, Keith Butler do të deklarojë se Kremlini po shton aktivitetin e tij hibrid përmes sulmeve kibernetike, sabotimeve dhe përpjekjeve destabilizuese. Sipas saj, agjencitë britanike të inteligjencës po punojnë për të bllokuar përpjekjet ruse për kontrabandimin e teknologjisë perëndimore, për të parandaluar sulmet kibernetike dhe për të kundërshtuar tentativa sabotimi dhe vrasjeje. Drejtoresha e GCHQ thekson se perëndimi ndodhet në një moment pasojash, ndërsa kundërshtarët po bëhen gjithnjë e më agresiv dhe të sofistikuar. Ajo paralajmëron se Rusia po intensifikon operacionet e saj të përditshme kundër Britanisë dhe Europës, ndërsa shërbimet sekrete britanike po monitorojnë situatën për të parandaluar kërcënimet. Në fokus të paralajmërimeve është edhe Kina, të cilën Keith Butler e përshkruan si një superfuqi teknologjike dhe shkencore me kapacitete të avancuara në inteligjencë artificiale, kibernetik dhe ushtri. Autoritetet britanike bëjnë thirrje për masa urgjente sigurie kibernetike, si për bizneset ashtu edhe për qytetarët. Mes rekomandimeve kryesore janë forcimi i fjalkalimeve, mbrojtja e zinxhirëve të furnizimit dhe integrimi i sigurisë në teknologjitë e reja. Më herët, edhe Qendra Kombëtare e Sigurisë Kibernetike Britanike kishte paralajmëruar se shumica e sulmeve serioze kibernetike ndaj Britanisë kryhen nga shtete armiqësore si Rusia, Kina dhe Irani, ndërsa vendi përballet me rreth 4 sulme të rëndshme çdo javë. Ukraina po i kërkon Bashkimit Evropian të marrë rol më aktiv në negociatat me Rusinë, ndërsa përpjekjet e SBA-ve për paqe kanë ngecur dhe Moska po intensifikon sulmet. Ministrat e jashtëm të BE-s do të diskutojnë në Kipër mundësinë e emërimit të një të dërguari evropian për bisedimet me Kremlinin. Ukraina po kërkon zyrtarisht një rol më të madh të Bashkimit Evropian në negociatat për përfundimin e luftës me Rusinë. Tema pritet të diskutohet në detaje në takimin jo formal 2 ditor të ministrave të jashtëm të BE-s që nis në Kipër. Ministri i jashtëm Ukrainas, Andriy Sybiha, deklaroi për BBC se Kievi dëshiron dinamika të reja në procesin e bisedimeve me Moskën dhe kërkon një përfshirje më aktive të vendeve evropiane. Sipas tij, formati aktual i negociatave nuk po jep rezultate, ndërsa përpjekjet amerikane për ndërmjetësim kanë ngecur. SBA-ja ka sinjalizuar lodhje nga bisedimet pa rezultat, edhe pse sekretari amerikan i shtetit Marco Rubio ka deklaruar se Washingtoni mbetet i gatshëm të ndërmjetësojë nëse krijohen kushte. Në tryezën e diskutimeve në Europë, po qarkullojnë edhe emra të mundshëm për rolin e të dërguarit të posaçëm të BE-s për negociatat me Rusinë. Mes tyre përmenden ish kancelare gjermane Angela Merkel dhe ish kryeministri italian Mario Draghi. Ndërkohë, situata në terren vazhdon të përshkallëzohet. Kievi u godit gjatë fundjavës nga një prej sulmeve më intensive me raketa dhe dron që prej nisjes së luftës.
Rusia ka paralajmëruar gjithashtu sulme sistematike të tjera ndaj kryeqytetit Ukrainës. Moska akuzon Bashkimin Evropian se po minon përpjekjet për paqe duke mbështetur ushtarakisht Ukrainën. Megjithatë, BE-ja po shqyrton mundësinë e riangazhimit diplomatik me Rusinë, me synimin për të siguruar që çdo marrëveshje e ardhshme të garantojë jo vetëm interesat e Ukrainës, por edhe sigurinë evropiane. Brenda BE-s ka ndasi për mënyrën si duhet trajtuar Moska. Vende si Suedia dhe Lituania kërkojnë më shumë presion dhe sanksione ndaj Kremlinit, ndërsa shtete si Italia argumentojnë se Europa nuk mund të qëndrojë më jashtë procesit diplomatik. Analistët Ukrainës paralajmërojnë se negociatat nuk do të kenë sukses nëse Europa nuk vepron nga një pozicion force. Sipas tyre, deri tani nuk ka sinjale reale që Rusia dëshiron të japë fund luftës. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, deklaroi se është thellësisht i shqetësuar nga paralajmërimi i Rusisë për sulme të reja ndaj objektivave ushtarake dhe qendrave vendimmarrëse në Kiev. Ai bëri thirrje për shmangjen e përshkallëzimit të mëtejshëm të luftës, duke paralajmëruar se konflikti po e largon edhe më shumë mundësinë për paqe. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, ka ngritur alarmin për një përshkallëzim të ri të luftës në Ukrainë pas paralajmërimeve të Rusisë për sulme sistematike ndaj Kievit. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, Guterres deklaroi se është thellësisht i shqetësuar nga njoftimi i Moskës për goditje ndaj industrisë ushtarake ukrainase, qendrave të vendimmarrjes dhe posteve komanduese në kryeqytetin Ukrainas. Deklarata vjen vetëm një ditë pasi Rusia kreu një nga bombardimet më të rënda ndaj Kievit që prej nisjes së luftës 4 vite më parë. Sipas Guterres, çdo sulm ndaj civilëve dhe infrastrukturës civile është i papranueshëm dhe vetëm sa arrit vuajtjet e popullsisë. Ai përmendi edhe raportimet për një sulm me dron në Ukrainas, ndaj një godinë kolegji dhe konviktin në qytetin Starobilsk, territor i pushtuar aktualisht nga Rusia, duke theksuar se OKB-ja dënon çdo sulm ndaj civilëve kudo që ndodh. Është e domosdoshme të shmanget çdo përshkallëzim i mëtejshëm i konfliktit, i cili tashmë ka shkaktuar pasoja shkatërrimtare për civilët dhe po e bën paqen edhe më të largët, deklaroi kreu i OKB-s. Paralajmërimi i Moskës për sulmet e reja ka shtuar frikën për një fazë edhe më intensive të luftës, ndërsa Ukraina dhe Rusia vazhdojnë përplasjet me raketa, dron dhe bombardime në disa fronte. Ndërkohë, komuniteti ndërkombëtar po bën thirrje për përmbajtje dhe rikthim të përpjekjeve diplomatike, me shqetësimeve se konflikti mund të dalë jashtë kontrollit dhe destabilizojë më tej rajonin. Benjamin Netanyahu ka zhvilluar një bisedë telefonike me Donald Trump në kulmin e përshkallëzimit të tensioneve në Gaza dhe Liban, ndërsa Izraeli vijon operacionet ushtarake në disa fronte. Raportime nga media izraelite flasin për eliminimin e një figure të lartë të Hamasit, ndërsa sulmet në Liban kanë shkaktuar 10 viktima. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka zhvilluar një bisedë telefonike me presidentin e Shteteve të Bashkuara Donald Trump në një moment të tensionuar për situatën në lindjen e mesme. Telefonata vjen ndërsa Izraeli po zgjeron operacionet ushtarake si në Gaza, ashtu edhe në Liban. Sipas mediave izraelite, komunikimi mes dy liderëve është zhvilluar menjëherë pas mbledhjes së Kabinetit të Sigurisë në Izrael, ku është diskutuar për shkallëzimi i veprimeve ushtarake kundër Hezbollahut në jug të Libanit. Burime mediatike raportojnë se Shtetet e Bashkuara i kanë kërkuar Izraelit të tregojë kujdes dhe të shmangë sulmet në zonën e Beirutit në mënyrë që të mos rrezikohen negociatat e ndjeshme që po zhvillohen mes Washingtonit dhe Teheranit. Ndërkohë, media izraelite Ynet ka raportuar se forcat ajrore izraelite kanë eliminuar Mohamed Ode, i cili dyshohet se ishte emëruar së fundmi në krye të krahut ushtarak të Hamasit. Megjithatë, këto raportime nuk janë konfirmuar zyrtarisht nga Hamasi. Situata mbetet e paqartë dhe e tensionuar si në Gaza ashtu edhe në Liban, ku sulmet ajrore izraelite po vijojnë kryesisht në jug të vendit. Sipas autoriteteve lokale dhe mediave rajonale, të paktën 31 persona janë vrarë dhe rreth 40 të tjerë janë plagosur në bombardimet e fundit. Zhvillimet e fundit tregojnë një përshkallëzim të ndjeshëm të konfliktit në disa fronte njëkohësisht, duke rritur shqetësimet për zgjerimin e mëtejshëm të krizës në rajon. Pas 3 muajsh ndërprerjeje, Irani ka rikthyer aksesin në internet ndërkombëtar, duke lejuar sërish përdorimin e VPN-ve dhe komunikimin global, por censura mbetet ende në fuqi. Vendimi i presidentit Pezeshkian ka shkaktuar përplasje të forta me krahun radikal të regjimit dhe institucionet e sigurisë. Pas 3 muajsh izolimi digital, Irani ka rikthyer aksesin në internetin ndërkombëtar,
duke i dhënë fund një prej ndërprerjeve më të gjata në historinë e vendit. Që nga mbrëmja e 26 majit, qytetarët iranian kanë rifituar mundësinë për të lidhur me rrjetin global, edhe pse shumë platforma dhe shërbime vijojnë të mbeten të kufizuara. Sipas raportimeve, aplikacione si WhatsApp nuk funksionojnë plotësisht, ndërsa censura dhe filtrat shtetëror vazhdojnë të jenë aktive. Megjithatë, rikthimi i internetit ka bërë të mundur edhe përdorimin e VPN-ve, të cilat iranianët i përdorin zakonisht për të anashkaluar bllokimet shtetërore. Vendimi për hapjen e rrjetit është marrë nga presidenti Masoud Pezeshkian, por ai ka shkaktuar një përplasje të fortë brenda strukturave të pushtetit në Iran. Krahu radikal, i lidhur me aparatet e sigurisë dhe gardën revolucionare, e kundërshton ashpër këtë hap, duke e konsideruar internetin e hapur si një rrezik për sigurinë e Republikës Islamike. Përplasjet institucionale u thelluan edhe më shumë kur gjyqësori ndërhyri për të bllokuar organin e krijuar nga presidenca për menaxhimin e hapësirës kibernetike, duke argumentuar se kjo çështje është kompetencë e Këshillit Suprem të Sigurisë Kombëtare. Pavarësisht kundërshtimeve, presidenca iraniane nuk u tërhoq, edhe në mbrëmje rrjeti global u rikthye në funksion, duke lidhur sërish telefonat dhe kompjuteret e qytetarëve me internetin ndërkombëtar. Interneti në Iran është ndërprer fillimisht gjatë protestave antiqeveritare dhe më pas gjatë përshkallëzimit të tensioneve të brendshme dhe luftës, duke krijuar një blackout digital që konsiderohet më i gjati në historinë e vendit. Ky izolim ka sjellë pasoja të mëdha ekonomike dhe sociale, duke goditur bizneset dhe duke rritur presionin mbi popullsinë. Autoritetet e kanë justifikuar vazhdimisht censurën me arsye sigurie, por kritikët thonë se ajo është përdorur për të kontrolluar informacionin dhe për të kufizuar zërat opozitar. Ndërkohë, debati për internetin po pasqyron ndarjet e thella politike brenda Iranit, përfshirë edhe qëndrimet për negociatat me Perëndimin. Në një vend ku tensionet politike dhe ekonomike mbeten të larta, rikthimi i internetit shihet si një hap i rëndësishëm, por ende i pasigurt për të ardhmen. Ekipet e emergjencës nxituan drejt një ndërtese të goditur në qytetin Gaza pas një sulmi ajror izraelit, ndërsa Benjamin Netanyahu deklaroi se objektivi ishte shefi i ri i krahut të armatosur të Hamasit. Banorët raportojnë bombardime të vazhdueshme, duke thënë se armpushimi i shpallur nuk po respektohet në terren. Një tjetër natë bombardimesh ka tronditur qytetin e Gazës pasi avionët luftarak izraelit goditën një ndërtesë banimi në zemër të qytetit. Ekipet e emergjencës dhe ambulancat bërritën menjëherë në vendngjarje për të kërkuar të mbijetuar dhe për të transportuar të plagosurit. Banorët e zonës thanë se sulmi ishte i papritur dhe shumë i fuqishëm. Sipas dëshmive, objektivi ishte një apartament në katin e sipërm të pallatit, i cili u godit nga 3 raketa të rënda. Ndërkohë, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi se ushtria kishte ndëshkënjesër Mohamed Ode, të cilin e cilësoi si shefin e ri të krahut të armatosur të Hamasit në Gaza. Netanyahu nuk dha detajet e mëtejshme dhe nuk konfirmoi nëse Ode ishte vrarë gjatë operacionit. Sipas autoriteteve izraelite, Mohamed Ode drejtonte divizionin e inteligjencës së Hamasit gjatë sulmit të 7 tetorit 2023 ndaj Izraelit. Ai ishte emëruar vetëm pak ditë më parë në krye të krahut ushtarak të Hamasit, pas vrasjes nga Izraeli të komandantit Izaldin al-Haddad më 15 maj. Nga ana tjetër, banorët e Gazës thonë se bombardimet nuk janë dalur asnjë moment, pavarësisht armpushimit të ndërmjetësuar në tetor të vitit 2025 nga presidenti amerikan Donald Trump. Ata deklarojnë se sulmet vazhdojnë ditë e natë dhe se atmosfera e festës së Bajramit është zëvendësuar nga frika dhe shpërthimet. Situata në Gaza mbetet tepër tensionuar, ndërsa përpjekjet diplomatike për një armpushim të qëndrueshëm deri tani nuk kanë arritur të ndalin dhunën në rajon. 4 persona, mes tyre 2 nxënës me nevoja të veçanta, humbën jetën pasi një tren u përplas me një furgon shkolle në qytetin belg Bugenhut. Autoritetet po hetojnë pse mjeti kaloi barrierat e sigurisë në momentin kur po afrohej treni. Një aksident tragjik hekurudhor ka tronditur Belgjikën, ku 4 persona humbën jetën pasi një tren u përplas me një furgon shkolle në qytetin Bugenhut. Sipas autoriteteve belge, viktimat janë 2 nxënës me nevoja të veçanta të moshës 12 dhe 15 vjeç, një shoqëruese 27 vjeçare dhe drejtuesi 49 vjeçar i furgonit. Aksidenti ndodhi në një kalim hekurudhor në orët e mëngjesit, kur furgoni tetoi të kalonte shinat, ndërsa barrierat e sigurisë ishin të mbyllura. Policia tha se treni, i cili vinte nga Brugë, goditi fuqishëm mjetin ku ndodheshin 7 fëmijë, shoferi dhe 1 asistente. Rreth 100 pasagjera që ndodheshin në tren nuk pësuan lëndime të rënda.
Autoritetet kanë nisur një hetim për të zbuluar arsyet pse furgoni hyri në shinat e trenit, pavarësisht sinjalistikës së sigurisë. Sipas prokurorisë lokale, drejtuesi i trenit rezultoi negativ në testet për alkool dhe drogë, ndërsa do të kryhet autopsi mbi trupin e shoferit të furgonit për të sqaruar më tej rrethanat e aksidentit. Hetuesit konfirmuan gjithashtu se shoferi i ndjer nuk kishte precedent penal apo shkelje të mëparshme. Ngjarja ka shkaktuar tronditje të madhe në Belgjik, ndërsa kolegët e shoferit deklaruan se atmosfera mes drejtuesve të autobusëve është tepër e rëndë. Belgjika, e njohur për rrjetin e dendur hekurudhor që kalon përmes qyteteve dhe fshatrave, ka regjistruar 10 aksidente në kalimet e kurudhore vitet e fundit. Sipas operatorit e kurudhor belg, që prej vitit 2021, të paktën 36 persona kanë humbur jetën në aksidente të ngjashme. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju sot. Për më tepër na ndiqni në rrjetet tona sociale, bëni subscribe në YouTube dhe na ndiqni në faqen tonë të webit www.nsmtv.ca. Bashk, mirupafshim.